Kuvendi i Kosovës hapi dyert për vizitor të shumë të në shënimin e ditës ndërkombëtare të demokracisë. Me këtë rast u shpalos plani i veprimit për transparencë parlamentare dhe organizuan aktivitete të ndryshme që afirmojnë ndërtimin e demokracisë. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli përsoli mesazhin se prioritet për institucionet e Kosovës është forcimi i shtetit ligjor dhe demokracisë. I shoqëruar nga bashkëshortja e tij, kryeparlamentari Kadri Veseli pritje për collin nxënës të shumt në ditën e demokracisë. Niko Qiri i ftoi nxënësit fillimisht në zyrën e tij. Kuvendimin e vazhdua në sallën e kuvendit ku mbahen seancat plenare. Duke përshkruar atë se çfarë nënkuptojnë me demokraci, dy nga nxënësit e gjimnazit Sami Frashëri thanë se në të ardhmen e shohin veten deputete, por në një situatë më ndryshe. Besoj që ndoshta po. Ndoshta për një tanë më të mirë të Kosovës e shohin veten çdo për ndryshe. Jo. Në ditën ndërkombëtare të demokracisë, kreu i legjislativit Veseli tha se në rrugën e shtetë ndërtimit pati shumë të arritura, por edhe lëshime nga politikanët. Nuk munguan as mesazhe nga ana e tij për këtë ditë. Kemi dhënë shumë për këtë ditë si popull. E dim se kemi arritur një sukses falë angazhimit gjenerata të tëra, falë partnerve tanë të qëndrushëm, Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Një dhe në kohë në rrugën tonë kemi bërë edhe gabime, për cilat veçanërisht ne politikanët e Kosovës duhet jemi edhe matë përgjeshëm për ata cilët na besojnë. Nuk ka forcë, as nuk ka qëllim që na ndalë dhe i të rrugës sonë forcimin e shtetit ligjor, demokracisë dhe shtetit ton të pavarur dhe sovran. Për shënimin e ditës së demokracisë, drejtori zyrës së USAID-it në Kosovë, James Hope, tha se kuvendi është vendi më i duhur. A partnership and program with the parliament that has supported pikërisht është kjo ajo që duhet bërë dhe që bëjmë në këtë ditë, të hap dyert për qytetarët dhe të krijojë lidhje, ura të miqësisë në mes të qytetarëve, deputetëve dhe tërë parlamentit. Jashtë protokollit për këtë ngjarje u inkuadrua deputeti i vetëvendosjes Faton Topalli duke thënë se nuk mjafton vetëm një ditë për demokracinë. Përmendi deputetët e kësaj lëvizje që janë në masa policore. Mendoj se është një ditë shumë e rëndësishme për Kosovën, sidomos për faktin që ne 364 ditë nuk kemi demokraci dhe vetëm një ditë demokraci. Uroj që të angazhohemi për demokraci, po në ditën e demokracisë dua t'ju përkujtoj që Glauk Konjufca, kryetar i grupit parlamentar të Lëvizjes së Vendosjes, dy deputet tjerë janë në masa policore. Pra kjo nuk është demokracia të cilën ne e dëshirojmë Kosovë. Reagoj kryeparlamentari Veseli. Kjo dhe të regon se sa është demokracia e fuqishme. Edhe proletarët si Fatoni flasin kur dojnë edhe arrinë sukseshëm ta të regojnë shpirtin e vetë demokratik. Urime gjithë dhe dita e demokracisë. Dita e demokracisë ishte shkas që Instituti Demokratik i Kosovës t'ja dorëzoi kuvendit hulumtimet për punën e parlamentarëve. Ky komunikim edhe progres gjithë përfshirësi i realizuar nga KDI në partneritet me kuvendin dhe i mbështetëm nga USAID i ka ndihmuar kuvendit që përmes zhvillimit të vazhdueshëm të praktikave demokratike të rrit kontributin e vet në disa segmente edhe funksionet e jetës parlamentare. U ndanë çmime dhe për pikturat më të mira të punuara nga nxënës të shkollave të ndryshme në vend, punime këto të cilat kryeparlamentari Veseli premtoi se do t'i mbajë në zyrën e tij. Në kuadër të aktiviteteve në shënim të ditës ndërkombëtare të demokracisë është hapur edhe panairi organizatave të shoqërisë civile.